إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل ضلالةٍ في النار. Allahun, Zotin e botrave e falenderojmë. Prej ti ndihem, shpëtim, dije të hajrit, udhëzim kërkojmë. Salavatet dhe selamet më të mira profetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i dërgojmë. Familjes së tij të pastër, shokëve të tij të zgjedhur, dhe qofshin shumë salate dhe shumë selame për të gjithë ata të cilët i kanë ndjek profetet, ndjekin rrugën e ti dhe do t'i ndjekin deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, pa dyshim që fjalet më të vërteta janë fjalet e Allahut subhanu wa ta'ala. Porosit më të mira janë porosit e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që prej fjalve të Allahut subhanu wa ta'ala është edhe ajeti kur'anor ku Allahu subhanahu wa ta'ala i premton robërve të vet dhe thot: "Waf'alu al-khair, boni vepra të mira, la'allakum tuflihun, që me siguri të shpëtoni." Kurse prej porosive të arta të profetit sallallahu alaihi wasallam është edhe porosia që ka thon: "Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah." Bonu i kujdesëm, kujdesshëm, kujdesu për çdo send që të bën dobi dhe kërkon ndihmë që Allahu të të ndihmon që të arrish atë hajër dhe atë mirësi. Të nderuar vëllezër, po që se meditojmë në shoqëritë tona, po edhe në shoqëritë tjera në botë, do të shohim se është një pakicë të njerëzve të cilët dallojnë nga shumë njerëz tjerë. Këta njërës jenë ata të cilët janë shumë kureshtar, kanë vizion dhe kanë synim që në vetën e tyre ose në familjet e veta më arritë suksesin ma të madhë. Po që se është qëlimi që me qenë njërzit më të arsimum në qytetin, në rethin ku ata jetojnë, shihet i qartë se si ata kujdesen që të marin diplomat më të mira, të mësojnë dhe të arsimohen ata edhe fëmijët e atyre në fakultetet më të përparume dhe avancume. Po ashtu ka edhe disa njerëz të cilët për me arrit një famë në shoqëri ndjekin një rrugë tjetër. Rrugën e famës e ndjekin edhe me fitimin e pasurisë. Janë të kujdesshëm dhe kanë qenë që kur kanë qenë të vegjël, hetohen ata njerëz se nuk është bo për një ditë edhe një natë pasanik. Por ajo që shihet se mundohen këta njerëz që me ambjell pasurin, dashnin ndaj pasuris, kujdesin, mënyra se si fitohet, sy qelsin edhe fëmijëve të vet. Këta vlezër, këta njerëz, nuk ka mundësi që këto njerëz me i pyt në vitin 2020 edhe mos me ditë se sa ka fituaj për një vjet. Edhe llojin e parë të njerëzve, nuk ka mundësi që me ulë me ata e mos me të regu diplomat të reja të cilet aj ose fëmit ati i kanë marë. Mirë për vëllëzër, e kanë edhe një cilësi tjetër që shumë është me rëndësi. Njërzit të cilet kanë arrit në këtë bot pas shumë mundimeve edhe lodhjeve, ja din një sen që shumë është me rëndësi, që njërzit tjerë shumica nuk ja din, është puna se si me erujt këtë famë, si me erujt këtë pasuri që është fitu duke e shpunzu jetën. Kështu vlezër janë e disa njërës tjerë të cilët ja din vlerën e udhëzimit pasi kanë qenë në humnera dhe në ersira. Kujdesen për udhëzimin e vetë
dhe udhëzimin e familjarëve të tyre. Vlezër, derdi i udhëzimit nuk ka ndë një person në këtë gjami që nuk du të me e pas vetë vete së vetë, edhe familje së vetë, edhe pasardhve të vetë. Sa ma i mirë me qenë njëriu, jo që mundohet vetëm për vetën edhe familjen, mundohet me udhëzu edhe shoqërin rrethin ku jeton ai. Se nuk ka mirësi më të madhe që ka mundësi njëriu me ja bo dikuj tjetër, ma shumë se sa më ubo sebeb që ai njëri me hecë në rrugën e Allahu subhanu wa ta'ala. A e dini vlezër të nderum se derdi udhëzimit është derdi i profetve. Nuk ka profet që ka ardhë në këtë botë përveçse derdin më të madhë që e ka pas brengën më të madhë që e ka jetu në ditët e vete kur ka jetu, ka qenë se si me udhëzu këtë popull. Andaj, ne si shembul vlezër, kina shumë shembuj të pejgamberve, por për këtë vlerë të madhe do t'ja citoj vetëm një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Inna Allah qassama bainakum akhlaqakum kama qassama bainakum arzaqakum. Me të vërtet Allahu mesin e juaj e ka ndar moralin, pjesën nga morali, ashtu si ka u ka ndar juve thot edhe rrezikun. Wa inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhib wa man la yuhib. Edhe Allahu ja jep dunjan ati që aj e don dhe ati që nuk e don. Wala yu'ti ad-dine illa liman yuhib. Edhe nuk ja jep këtë fe besimin përveçse ati që e don. Faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabbahu. Kënt kujt Allahu ja ka dhon fe, le ta din se Allahu e ka dash atë. Pastaj thot pejgamberi alayhis salam në vazhdim: "Walladhi nafsi bi yadihi betohum na at, që shpirti im thot është në dorën e Atij, la yuslimu 'abdun hatta yaslama qalbuhu wa lisanuhu." Nuk është bërë musliman dikush derisa nuk i nështrohet, nuk i dërzohet gjuha dhe zemra Atij Allahut. "Wala yu'min hatta ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Dhe nuk është bërë besimtar i vërtet mu'min derisa kujshiu ati, fqiu ti, nuk është i sigurt prej të këqijave të ti. Kanë thonë sahabët: "Wa ma bawa'ikuhu ya nabiy Allah." O profeti Zotit, çka do të thonë prej kurthave të ti? Çka do të thonë që derisa kujshiu nuk është i sigurt komshiu, fqiu prej ti dhe nuk është besimtar ai, cilat këqija? Ka thonë pejgamberi alayhis salam: "Gashmuhu trastia wa dhulmuhu dhe mizoria, zullumi. Wala yaksabu 'abdun malan min haram fayunfiqa minhu fayubariku Allahu lahu fiha." Nuk ndodh asnjëherë që robi me fitu me haram, pastaj me shku me dhon prej asaj pasunis që e ka fitu me haram e me fitu sebab. Nuk ndodhon. Wala yatasaddaqu fayuqbalu minhu. As që nuk ndodh që ai me dhon lëmosh e Allahu me ja pranu. Nuk ja pranon asnjëherë, edhe nëse ka njërës që japin. Wala yatrukuhu khalfa dhahrihi illa kane zaduhu ila nar. E nuk ndodh që ki dikush me lën pasuni haram mas vete, përvec se kalon një përgaditje të madhe për zarm të gjehenemit. Inna Allahu la yamhu as-sayyi'a e bis-sayyi. Me të vërtet Allahu nuk e fshin, nuk e shlyn asnjëherë të keqen me të keqe, mëkatin me mëkat. Walakin por yamhu as-sayyi'a bil hasan, e shlyn të keqen me të mirë. Inna al-khabitha la yamhu al-khabith, dhe dinja se e keqja asnjëherë nuk e fshin të keqen. Pra të nderuar vëllezër, çështja e udhëzimit duhet të qenë sendi që kur të gëzohemi në mëngjes, edhe kur të flejmë deri natën, mos me haru me meditu dhe me planifiku për çështjen e udhëzimit tonë. Ibrahimi alayhis salam kur e ka ndërtuar qabën, që ne tash do ta falim namazin dhe jemi duke u kthy ka qabja, a e dini vëllezër se çka ka pas lutje? Është udhëzu për udhëzim. Që këtë dua duhet me mësu, edhe duhet me e bo shpesh, a veçanërisht në ditëve gjumaja, kur është aje qasti i pranimit të lutjeve. Ibrahimi a.s. ka bo një lutje, ka thonë: "Rabbi gjalni mukime salati wa min dhurrieti." O Zot, bom mua
dhe pasarsit e mi prej atyre që do të falin namazin. Pra, kjo ishte ajo që dëshiroja ta them, kërkoj falje tek Allahu për mu dhe juve dhe për të gjithë muslimanat, e më të vërtet ai është gjithë falësi dhe mëshirë ploti. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تندروار بذيزر بسوري متماذة سسا ديكوش متين يوذزوم ندير متماذ سسا متين روغن ازاتي تنوكا اشتوهت كيو مرسية ده كيو بغاتي اتهر كور نيريو tiket edhe antart e familjes të udhëzuar. Ende ma shumë është një gëzim i madh kur dikush bëhet sebeb që më udhëzu në islam, në fe, të kapën në fe prindërit e dikujt dhe fëmijët e dikujt. Kjo është një nder vlezër që nuk blehet. Ja din vlerën këtij udhëzimi edhe kësaj mirësie dhe begatia shrum prej njerëzve të cilëve ju mungon kjo nder dhe ju mungon kjo mirësi. Pse? Nga shkaku se ndodhin dhe do të ndodhin vazhdimisht polemika për sendet elementare të cilët janë për besimin në Allahun subhanahu wa taala, për jetimin me islamin në shtëpiat e atyre njerëzve. Ai kur mediton dhe kur i shef ata të cilët janë të udhëzuar, vallahi vëllezër, ja ka lakmi dhe meriton që këta njerëz t'ja kanë lakmi të tjerët. Të nderuar vëllezër, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur falej namazin e natës e kishte një prej luqeve që thonte: ja mu kalli bel kulub, thebit kalbi ala dinik. O Zot, që ti indrishon zemrat, forcoma zemrën time në fejnë tonde. Andaj, është edhe një luqe në surat Ali Imran, ku Allahum subhanu wa ta'ala ka cek si në luqe të besimtarve të cilët thuajnë: Rabbena, la tu zik kulubena, ba'de idh hedejtena, wa heblena min ledunke rahme, innaka antal wahhab. Thuajnë ata besimtarët: o Zot, mos na lako zemrat tona pasi që na ke udhëzuar. Wahab lana min ladunka rahma, dhe na dhuro prej teje mëshirë. Innaka antal wahhab, se më të vërtet je ti ai i cili dhuron shumë. Andaj paska edhe diçka që më pas kujdes vëllezër, që më javnu mendjen, më pas kujdes që mos me e hub rrugën e Zotit pasi që kemi qenë të udhëzuar. Andaj lusim Allahun subhanu wa ta'ala që të na drejton neve, të na udhëzon neve dhe me ne të udhëzon edhe njërës të tjerë. Lusim Allahun subhanu wa ta'ala që mos të nëndan për kësej rrugës, rrugës së islamit dhe paqës, rrugës së shpëtimit, deri sa të atakojmë Allahun subhanu wa ta'ala. Allahun e madhruar e lusim që të na mundëson që të vërtetën ta shohim si të vërtet dhe të na mundson të na ndihmojmë që ta ndjekim të vërtetën. Allahu na madhruar e lusim që të na mundson që batilin të pavërtetën ta shohim si të pavërtet dhe të shmangemi asaj. Hadha wa sallu wa sallimu ala khayri al-bariyah wa azka al-bashariyah nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Të ndëruar vlezër, më të vërtet Allahu urdhëron drejtsin, mirësin dhe ndihmon për të afërmit, si dhe ndalon imoralitetin, veprat e shumtuara dhe dhunon. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsan, wal ihsani wa ita'i dhil kurba, وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم
يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ